Prandaj ky problem nuk është i thjesht vetëm për një sipërfaqe 460 metra katror. Në këtë sipërfaqe të vogël del një plagë e madhe. Sigurisht. Që është kthyer për gjithë shqiptarët në gangren. Prandaj nuk besoj edhe tek me të drejtë protestuesit tonë. Paradoksale, ju thoni nuk besoj, por ndërkohë betejën e vazhdoni çdo ditë. Do ta vazhdoj, sepse ato janë lekët e gjakut të vllait tim, e gjakut të nënës time, e gjakut tim dhe të familjes time. Si mund t'ja lëm, t'ja lë hajdutëve? Këto 113 milion lekë si thua? T'ja lë hajdutëve. Atë sa për dieni, për t'i dhënë përgjigje edhe këtij se këta fjalën hayvan, ky e ka në jargonin, në fjalorin e tij. Këtë fjalën hayvan unë e kam dëgjuar në 2014, kur i kam thënë në telefon ke një institucion burdella për institucionin Artan Lames. Dhe kur unë jam përballur me atë në 2017, në 2020 ai më vjet pronën. Përse? Unë të thashë të vërtet. Nëse si ishte e vërtet, pse nuk e the prokurorisë hetojnë një çik të bukuroshin? Që na shet mend neve këto thotë unë i kam paguar shtetit kaq lek, edhe ky thotë tjetra ka vjedhur 2 miliardë gjysmë lek. Për çfarë është? Sepse unë nuk e di pse s'kam dhe një besim tjetër. Dhe gjërat do vonohen aq shumë, çdo gjë këtu do ketë një përfundim shumë të hidhur. Sepse nuk është vetëm pushteti ekzekutiv, i nderuar Flavio. Ne themi demokraci, por në demokraci ka shumë rëndësi dhe pushteti gjyqësor dhe pushteti legjislativ. Sigurisht. Dhe nëse aty do ketë deputet të ndershëm, unë nuk i besoj fare asaj do rregjes së dije, për të ikur nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Nëse ka deputet të ndershëm, le të ngrihen aty, të anullojnë ligjin e maleve, paketën e maleve dhe të nxjerrin një ligj që prona të shkojë te i Zoti. Nëse prona nuk shkon te i Zoti, nuk ka zhvillim. Thot për investime strategjike. Atëherë unë po them një gjë, si naftëtar që kam mbaruar fakultetin gjeologji miniera, pse u prish rafineria e Ballshit? Ha dhe vem sot në Ballsh. Po. Pse u prish? Ai është investim strategjik, sepse atë naftë nuk e pse e çon jashtë dhe ta marrësh pastaj shumë herë më shtrenjtë. Ti e kishe rafinerin tënd. Ke mundësi të ndërtosh rafineri. Ke mundësi të ndërtosh industrinë e lehtë dhe ushqimore. Sepse faktet tregojnë që ajo pika e vogël atje është shumë e shumtuar sot apo jo? Ç'u ndodhi? Green costi, për kë është? Për kë u bë green costi? Vetë do t'i atje, ik atje. Unë zvete do. Unë vetë të njerëzit që kam aty në Vlorë, ai plazhi i vogël aty edhe. Por tani kam mbaruar çdo gjë. Pra i shërbejnë të gjitha këto që thot ky, që unë do ta shoj Shqipërinë në 2030, do ta shoj në Evropë. Ky po na shon në grop. Unë dua të jetoj të destinacion është ai. Unë dua të jetoj të tashmen, sepse të shkuarën amore, të ardhmen nuk kam besim. Unë dua sot, ka ndonjë burr nga këta të spakut të vi këtu dhe thotë ti Arbemi Zeqari që po na çan kokën ke kaq kohë. Pa hajde si këtu me si këto dokumenta kaq, nuk ka nevojë të marrësh 2000 faqe, 3000 faqe, 17000 faqe sa thon këta. Ja ku janë provat. Që nga vendimi i gjykatës së 98-s, fjala Audin Mallet, ja ku është dokumenti i vërtetim zotnimi, vetëm këtë, ja ku është vendimi i Këshillit të Ministrave të 2012-s që ka vjedhur 2 miliardë gjysmë lek, me vendim të Komisionit Pronave fotokopjes. Ja ku është vendimi i Këshillit të Ministrave që kam unë këtu, ja, që ti ke vjedhur tokën time në 2020, kur unë jam në proces gjyqësor. Po si mund ta marrësh ti tokën time tani, kur unë jam në proces gjyqësor dhe neni 36 i kodës procedurë civile thotë, asnjë institucion shtetëror nuk ka të drejtë të ndërhyjë. Për sa kohë çështja është duke u zgjidhur. Pra, procesi gjyqësor që thot ai është për t'i vdekur njerëzit përfundimisht në përdyet e gjykatave dhe të prokurorive. Arbemi Zeqari, faleminderit për kohën tënde dhe mbi të gjitha për shtërimin e kësaj çështje. Me gjithë shpirt ju uroj dhe shpresoj ta plugoj mirë këtë qytetin e Fierit, që është kthyer në tmerr për qytetarë të ndershëm. Ta mbyllim me humor. Fieri, qyteti ëndrave të mia. E mbyllim këtu ka vështirë për ditën e sotme, bashkë shihemi nesër. Deri atëherë, kujdes tokën, kujdes